Hapërimi i shpejt drejt modernizimit po i kushton shumë shoqërisë, shumë dukuri negative si droga, alkooli dhe të tjera që më parë kishim vetëm e të dëgjuar, sot i gjejmë të koncentruara fort, sidomos tek rinia, për të mos thënë edhe tek fëmijët. Të përditshme janë rastet kur policia ka persona me drogë, qoftë në cilësi të trafikuesit apo edhe konsumuesit. Dhe një i tillë është regjistruar edhe sot, kur në orët e natës, konkretisht rreth orës 4:50, në rrugën Panqe Popovski në Gostivar, efektivët e policisë të sektorit të punëve të brendshme të TOF, departamenti i punëve të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria personin me inicialet GD nga Gostivari, për arsye se tek ai është gjetë dhe konfiskuar marihuanë. Ai është mbajtur në stacionin policor të Gostivarit dhe pasi të dokumentohet çështja, i njëti do të përballet me parashtres për katse, njoftojnë nga policia. Ndërkaq nga qendra për punë dhe politikë sociale në Gostivar, thonë se për të gjitha dukurit negative, problemi fillon në familje. Psikologu Azbi Sheqiri thotë se problemi nuk zgjidhet duke fshehur atë, siç bëjmë ne në shumicën e rasteve, por duke marrë masa për zgjidhje. Fatkeqësisht, thot ai, sot prindërit nuk u thon dot jo fëmijëve për asgjë dhe zbavitja e tyre deri në orët e vona të natës i ekspozon ata ndaj të gjitha dukurive negative. Lexojmë nëpër biltenet e policisë që është kapur me drogë, me lëndë narkotike, e alkoolizuar, do të thotë e urgjenca e spitalit çdo ditë kemi, çdo vikend ndoshta kemi persona të rritë gjinive që janë prezent nga mbi dozimi me alkohol, me lëndë narkotike. Dhe kjo krejt vinë si rezultat i modernizimit shpejt. E këto ndryshimet janë për neve, për familjet tona, për krejt ne si qytetar, shumë pak të përballueshme dhe kur nuk është e përballueshme, nuk është e menaxhueshme. Nuk mund të menaxhohet. Edhe tash jemi në atë situatë që ne nuk mund t'i menaxhojmë. Një prind nuk mund të ndale fëmijën e vetë, për shembul, vajzë ose djalë për marë parasish, qkone në mbrëmje dhe trine deri ora 2 e natës, ose ora 3 e natës. Ndoshtë para ditë 15 viteve ka qeni dukuri shume papranushme për prindri tonë. Mirë po sot është një fenomen normal, është një modernizim që fëmiju duhet qkone të arkëtohet. Dhe tash nëse fëmiu është jashtë shtëpisë ora ditë natës, pa paragjikime, ai mund të jetë edhe konsumues i alkoolit, mund të jetë edhe konsumues i lëndëve narkotike, mund të jetë edhe konsumues i gjithçka që ofron nata. Apeli i tij është që prindërit të kalojnë më shumë kohë me fëmijët e tyre, të interesohen se ku e kalojnë ata kohën, me kë shoqërohen, ku i shpenzojnë parat dhe çfarë sjellje shtregojnë jashtë ambientit familjar. Të lëm pak anësh celularët dhe të përkushtojnë atyre që sot kanë nevojë për të mos devijuar nga rruga e të qenurit, një pjesëtar i shëndosh në shoqëri. Kjo vlen edhe për ata prindër që kanë vënë karrierën para gjithçkaje. Nëse familja të rënohet sot shaqiri, nuk vlen më asnjë lloj suksesi në jetën e atij individi. Adoleshentët që fillojnë përdorin alkohol, drogë, ndryshojnë edhe sjellje, ndryshojnë edhe pamje, ndryshojnë sasinë e konsumit të mjeteve financiare. Edhe pastaj kur problemi shpërthejnë, thirin ditë natës, tretë natës prej polici ose prej spitalit se vajza ose djali i të është në gjendje të alkoholizuar, nuk mund ta vendisojmë, atëherë vinë pesantar të familjes, edhe si mund të mua të ndodhe kjo punë, pse të ndodhe, ku janë institucionet, ku është shteti, tash gjithë i kanë fajt për pos familjes që nuk o kujdes për fëmijun, nuk e ka ditë ku o fëmiju i tire më 2 orat natës ose më 3 orat natës, por familja është e shejtë dhe asgjë mbi familje. Kariera mund të vine, suksesi mund të vine, si ai sukses ekonomik, si pozicioni në punë, mirëqenja sociale, mirëqenja ekonomike, mirë po asë njëra nga këta nuk ka vlerë, derisa familja nuk është e shëndosh dhe trungu familjar nuk është stabil. Asgjë nuk është më e rëndësishme se familja.
Nga Ministri e Punëve të Brendshme kanë njoftuar se aksionet që kanë për synim parandalimin e dukurive të ndryshme negative dhe sidomos tregtis me drog do të jenë të vazhdueshme dhe se deri më tani janë shënuar rezultate pozitive në këtë drejtim.